më të dashur. Ndërkohë, djali, vajza, gruaja janë privuar që të japin përqafimin e fundit. Në moment që ne zbuluam babain në morg dhe u kthyem sërish në komisariatin e policisë të plazhit të Durrësit sepse duhej sërish një proces verbal që ne të tërhiqim trupin, babai pas ka qenë pa identifikuar dhe ndaj ka qenë kaq e vështirë që babain ta gjenin. Ndërsa Arjan Qesja, oficeri i policisë gjyqësore në komisariatin e Durrësit, tregohet i qartë në të gjitha procedurat që janë ndjekur. Kamerllojku më i madh i këtyne këtu është që pse nuk pyesin ata. Ne jemi këtë më taj. Ti çfarë pyet? Nisën në suqet, me 30 suqet. Erdata 1, erdata 2, erdata 3, ti çfarë gosi fotografi? Ke vujtim zjam, ke pyet në drejtori ata. Ora ka dhënë aksident. Sepse është komunikat që do të thash, akoma i pa identifikuar komunikata që qohet në sallat operative, ajo komunikat shkëndon ke gjithë shefat. Në plazh, më shjap çaka. I shkoj drejtorin, i shkoj në drejtorin, i shkoj gjithë. I ka shkuar aty plazhit. Pa shohin gjithë në komunikatë, ai plazhit, i shkoj emaili. Ta zon se ka bë. Kemi shkuar ne për diç. Po shkoj te rancë. Po vjen i se ti ke shkuar herë. Për ditë, aq më shumë. Një pafundësi element është të mjaftueshme që oficeri i komisariatit të plazhit të njoftonte familjarët, gjë që nuk e ka bërë. Mendimi im është 100% i plazh. Shefi i sektorit i policisë rrugore Qiminic. Shefi i arbullimi 2, unë oficer i policisë gjyqësore 3. Si s'na kanë kontaktuar si nga këto? Me na baston atë neve, se është boni kallëzim, unë si më shpo të avance unë. Po shoku, është jetë robi. Edhe hazi të po pusha po kallëzim. Ku e ke? Emën, numër telefonit. Direkt telefonin. Hajde, kanë ndodhur aksident me dorë. Po është i tupim. Hyn pak i me mua. Me kishim gjallë. Me milimetra në sekond më jau. Por sa ka thënë një kushë. Fare, zero. Po të pyet ti kriminatorin edhe policin që po shërbim, mund të kemë çfarë 50 herë, a më shkoni, a ka herë njëri mu kujdesu për filamin, ja. Nga sa dëgjojmë, duket sikur oficeri ka qenë gjatë gjithë kohës në merak pse nuk po vin familjarët dhe për këtë akuzon komisariatin e plazhit. Por djali i të ndjerit ka dyshimet e tij. Ne ke komisariati i policisë të Durrësit kemi shkuar dhe jemi interesuar dhe nuk e kemi patur as informacion lidhje me këtë aksident. Deri në moment që ne zbuluam që babai ishte vdekur dhe ndodhej në morg i pa identifikuar. E gjithë kjo mua më bën të dyshoj që ka patur një bashkëpunim. Kush konkretisht? Konkretisht me zotin Luftim Lleshi, zotin Arjan Qesja që është OPG-ja dhe familjarëve të Enio Likmetës, që situata të mbahet sa më shumë e fshehur, që të manipulojnë provat dhe të bëjnë një akt ekspertizë me deklarata të rreme që nxjerr që Enio Likmeta ka qenë në një shpejtësi 40.2 km/h në moment që ka përplas babain. Dhe faji ka qenë i babait tim të ndjer. Pasi Klinsmann ka marrë në dorë akt ekspertizën që nxjerr fajtor babain e tij, dyshimet janë shtuar. Prandaj ka kërkuar ribërjen e një akt ekspertize tjetër, e cila hodhi poshtë komplet përfundimin e akt ekspertizës së parë, që Enio Likmeta ka qenë me 40 km/h, por ka qenë me 70 km/h në një zonë që nuk lejohet pasi ka afër vijat e bardha, por edhe një rrethrotullim dhe aksidenti mund të ishte shmangur nëse Enio mund të kishte frenuar më shpejt pasi rruga është e drejtë dhe ka fushpamje. Unë dyshoj që ky ishte qëllimi i tyre që ta mbani sa më gjatë të pa identifikuar që ne mos kishte mundësi që të kundërshtonim këtë akt ekspertizë të parë që ishte një farsë e madhe. Këtu e vërteta nisi të zbardet dhe natyrisht familjarët e Arbenit nuk u ndalën me aq. Personi i parë që unë ballafaqoha për gjithë këtë farsë ishte zoti Luftim Lleshi, personi i parë ku ne kemi denoncuar humbjen e babait. Ndërkohë babai dergjej atje dhe zoti Luftim Lleshi thotë që nuk na shkoi mendja. Ke bëri gabim shumë nasi më tha morgu, nga rajoni i policisë së plazhit nuk kam. Ti thua nuk më shkoi mendja. Kur nuk e ka dhënë një gjë, një time. Dhe prandaj s'ke pas veprimin. Ti këtu marr telefon njerëzit. Dje ka qenë 27 korrik. Mami im ku ka ardhur? Ka ardhur 28 qershor dhe e ke plotsu. Është e vërtet? Po. Si ka mundësi që na 28 qershor deri dje vetëm dje pas të prish në pyetje burgu të Tiranës. Se mos bësh një kërkesë. Jo, shoh se s'ke bër punën Luftim. Punën s'e ke bër. Ti s'ke kontrolluar ke morgu të Tiranës. Babai im ka ke morgu të Tiranës që me 19 korrik i 2025-s. Është shumë e vërtet. Është shumë e vërtet. Pse s'ke kontrolluar ke morgu? Pse ke çuar një kërkesë? Se ti dhe ke morgu më kanë thënë që nuk është Arben Byku. Është vërtet. Çuar një kërkesë. Me email ose me post. Po a ishte po ja e çova unë. Se ata ka pas të pa identifikuar. Po pra, dhe shkoja unë identifikoja, po ju më thoni që i kemi identifikuar ne dhe nuk ka. Edhe nga shkresën do kisha shkresën tani këtu që na tregoi ti dhe nuk e marr shkresën se ke bë kërkesën. Shkova unë pas trupa të holla që ishte babi. Ti si shef nuk e kishe bërë punën të Luftim. Unë e varros nesër babin. Po e varros, pa i çaj si që kishte dhënë apëndet. Po ti ka unë po të flas shqip që s'u shkoi kurrë në edhe gjë të tillë për aksident. Se ishte marrë fesht. Po një person kur humbet ose aksidentuar ose kanë vrarë ose zhdukur. Ke kjo paktën a bin takon që duhet kishte bërë kërkesë ke morgu? Është vërtet.
Se ke bërë çfarë ka ndalu? Atë ka ndalu njëri? S'bëhet fjalë, nuk është Ai që ka kryer aksidentin? Ose jo fare më miku im. Kërkesa që do kishe bërë, do kishe vendosur një foto. Edhe ato do i kishin thënë, Arben shumë bukur, mu thoje që ka dhe shkoni verifikoni. Ti ke thënë që aty është Arben në spa Ka dhënë spitali ushtarak ditën njoftim. që Me telefon. Po ne po flasim për morgun.